Natyrisht që koha në cilën mbledh ky kongres është edhe një herë tjetër një kohë shumë e jashtëzakonshme për shkak të kontekstit që na prek dhe ne siç ka prekur edhe gjithë botën, gjithë Europën si rezultat i agresionit rus në Ukrainë, që do thotë që siguria është kthyer vetvetiu në një prioritet themelor në të gjitha aspektet, nuk flas vetëm për sigurinë në aspektin e zakonshëm të fjalës, por për sigurinë në të gjitha aspektet. Natyrisht e lidhur kjo me domosdoshmërinë e një mbështetje shoqërore për gjithë ata që janë më vulnerabël, që duhet të ndjehet fort në vijim, dhe me domosdoshmërinë për të vazhduar në rrugën e zhvillimit. Pra, mbi këto tre shtylla, ne do të ngrem të gjithë punën tonë në vijim, dhe kongresi do të na shërbej për t'i adresuar si pika referimi tek qytetarët tanë, duke nënvizuar faktin se kjo është një kohë kur Partia Socialiste ka një përgjegjësi ekstra, nëse mund ta quaj kështu, për të qenë forca që i bashkon të gjithë shqiptarët. Për të qenë forca që jep siguri dhe që me vepra dhe me argumenta të qëndësishëm krijon kushtet që qytetarët pa dallim të jenë bashkë, jo për zgjedhjet, po për rrugën deri kur pastaj do të duhet përsëri që popullit të gjykoj dhe të bëjë zgjedhjet veta. Nuk është një bashkim që do thotë një shkrirje e të gjithë popullit në një parti, por është një bashkim që do të thotë përballje e një kohë të jashtëzakonshme me një rezistencë të jashtëzakonshme, thelbi i cilës sigurisht është bashkimi dhe jo ndarja. Bashkimi jo për të qenë për të gjithë në një mendje dhe për të rënë dakord me të gjitha, por bashkimi për të rënë dakord në radhë parë për nevojën e jashtëzakonshme që ka kjo kohë për të rezistuar dhe për të mos e lëshuar kursin e zhvillimit më tejshëm. Në fund të kësaj fjale, shpresoj në mos shkurtër, më të shkurtër se sa zakonisht në një asamble kombëtare,